schon gerade Konzert. Ju lutëm, nëse jeni të gatshëm, a mund t'ja fillojmë? Korum për me vazhdu seancën e kem, unë ju përshëndes të gjithëve, mirë se keni orë në seancën e 4 të rregull të kuvendit komunal në Ferizaj. Përshëndetje për kryetarin e komunës zotin Agim Aliu, drejtarët e drejtorive, shoqërinë civile, mediat dhe për ju të nderuar dhe të respektuar delegat. Sot të kem në renditë raportin vjetor të vitit 2012. Sigurisht materialet e keni marrë. Sa i përket pjesë marrjes, unë nuk kam ndonjë paralajmërim se dikush do të mungoj. Për renditën, nëse ka dikush në vrejtje, kërkes, propozim, sugjerim? Jo. Atëhere, a jeni që të procedojmë me këtë rëndite që e kemë propozum me materiale? Kush është për? Faleminderit. Kundër? Abstenim, nuk ka. Me qenë se kemë në raportin e punës për vitin 2012, atëherë unë ja kësha dhënë fjallën kryetarit. Proces verbali, më fali. Miratimi proces verbali, pika 3. A ka në vrejti rrët proces verbali? Urna, Ramadan Hasoni. Përshëndetje ndërëve kryetar, kryesus, kolegë të nderuar dhe të gjithë famëshmit. Unë po vëj dy ndryshime që ndrojnë shumë esencën, prandaj më duhet t'i them të çështja zonave, këtu është shkruar se zonat çdo herë kanë me dështuar, nuk kam menduar që zonat, po dikush në zonë mund të dështoj. Kam aluduar, kam thënë që ndonjë firmë mund të aludoj, po zona si tërësi nuk mund të aludoj, të dështoj dhe të rasti tjetër kur kam kërkuar që të mos mbahen mbledhjet e kuvendit Ferizajt të enteve, kam thonë se transmetohet ky kuvend direkt dhe zakonisht të enteve mbahen edhe kuvendet e parlamentit Kosovës, që që një kësisht nuk mund t'i përcjellin qytetarët dhe kam thonë që të mos mbahet, të po thotë se
atë ditë jemi të interesuar të përcjellim me ato. Nuk kam menduar në ne shumë sa kam menduar në qytetarët e Kosovës gjithsesi këtë rast Ferizajt. Faleminderit. Faleminderit. A ka dikush tjetër? Nëse jo, atëherë me këto ndryshime që i propozoi Ramadani, a jeni që ta miratojmë procedurë bolin. Kush është për? Faleminderit. Kundër? Faruqi kundër? Një kundër. Abstenim? Nuk ka. Faleminderit. Atëherë vazhdojmë me pikën e 4-të, raporti vjetor i punës për vitin fiskal 2012, fjalën e ka kryetari i komunës zoti Agim Ali. Urna, kryetar. I nderuar kryesues i kuvendit, zëvendës kryesues i kuvendit, të nderuar antarët e kuvendit të komunës, përfaqësues të OSB-s, të shoqërisë civile, të mediave, të nderuar qytetarë të komunës së Ferizajt. Kam nderin që para jush dhe para qytetarëve të komunës së Ferizajt paraqes raportin vjetor të punës së komunës së Ferizajt për vitin 2012. Në këtë raport kemi evidentuar të gjitha veprimtaritë e përfunduara gjatë vitit fiskal 2012 përfshirë. Ecuritë financiare në komunë në planin e inkasimit të shpenzimit të mjeteve buxhetore. Realizimin e veprave publike në interes të ngritjes së kapaciteteve zhvillimore dhe ngritjes së cilësisë së jetës së qytetarëve të komunës së Ferizajt. Ngritjen e shkallës së partneritetit bashkinvestimor me Ministrinë e Linjes në realizimin e veprave publike që ka rezultuar me marrëveshje ekzekutive të investimeve më të mëdha se në vitin paraprak. Fuqizimin e komunikimit dhe partneritetin me donatorët e jashtëm në sferën e investimeve kapitale dhe në ngritjen e cilësisë së shërbimeve në komunën e Ferizajt. Avancimin e ndjeshëm në ngritjen e kapaciteteve për shërbimet administrative të cilat kanë ndikuar në lehtësimin dhe përshpejtimin e procedurave administrative në shërbim të qytetarëve të komunës së Ferizajt. Vazhdimin e fuqizimit të politikave strategjike të ngritjes së kapaciteteve ekologjike ambientaliste në komunën tonë. Si kryetar komune, me një mandat të cunguar, kujtoj se kemi pasur sukses së bashku me stafin tim dhe me juve të gjithë bashk antarët të kuvendit të komunës. Miratimin e një buxheti për vitin 2013 në të cilin janë parapar investime në fushën strategjike të përmirësimit të vazhdueshëm të infrastrukturës, përfshirë zgjerimin dhe funksionalizimin shumë të mirë të rrugëve të dëmtuara në dy nga hyrje-daljet kryesore të shtetit, ndërtimin e hapësirave të reja të gjetbëruara dhe investime të rëndësishme në fushat e shërbime publike, infrastrukturës shkollore e shëndetësore. Në gëzën e dhëna se dhe në vitin fiskal 2012, kemi shënuar efikasitet të lartë në shpenzimin e buxhetit, duke arritur shkallën për imbi 95% të shpenzimit të ti dhe shkallën për thuaj 100% të shpenzimit të grantit qeveritar. Po ashtu, kemi ngritur shkallën e zerit kryesor të hyrave komunale tatimin në pronë në krahasim me vitin paraprak. Por kemi pasur edhe ngjecje në ndonjë prej zërave të hyrave vendore, me theks të veçantë të zërit të hyrave nga xhobat policore, të cilat nuk janë kompetencë e komunës në fushën e arkëtimit, por janë kompetencë e komunës në fushën e shpenzimit. Kemi bërë përpjekje maksimale për të ulur shpenzimet në disa kategori dhe kemi shënuar rezultatet të ndjeshme në këtë drejtim. Të dhëna edhe në pasqyrat financiare në kategorit e shpenzimeve të telefonisë, reprezentacionit, derivateve e tjera. Duke rikujtuar se viti 2012 ishte një vit i zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Ferizaj, jam i bindur se ja kemi dalë jo vetëm ta ruajmë trendin pozitiv në fusha të rëndësishme të menaxhimit të kapaciteteve tona, por në disa sektorë kemi shënuar edhe përparime të dukshme. Ndërsa në disa sektorë ku vërejt në një ngecje, ndjemi të zotuar dhe të bindur, të ngrisim angazhime tona në evitimin e tyre. Të ndëruar antarët të kuvanit komunës, të ndëruar shtetarët të komunës e Ferizajt.
Sukseset e shënuara në vitin 2012 janë fryt i partneritetit me të gjithë. Por, jemi të vedishëm se edhe këtë vit, si edhe në të ardhmen, na presin shumë angazhime, disa për të cilave janë edhe shumë sfiduese në drejtim të ngritjes së funksionalitetit të kapaciteteve tona. Në shërbim të ngritjes së cilësisë së jetës sonë dhe ngritjes së kapaciteteve zhvillimore të komunës sonë. Ju faleminderit. Faleminderit, zotë kryetar. Para se të fillojmë debatin, unë vetëm duhet një sharem rreth asoj se si jemi marrë vesh në mledhën e Komitetit për Politikë e Financa. Raportin do të diskutojmë me rallë për se cilën drejtëri veç e veç, duke përfshi edhe zyrët që bëjnë pjesë në kuadër të zyrës së kryetarit. Dhe pas përfundimit të debatit për se cilën drejtëri, vazhdojmë me tjetërën, ashtu si që janë të radhitur edhe në raportin vjetor të punës. Fillojmë me debatin në bazë radhitis janë zyrët e kryetarit. A dëshërën dikush ta marrë fjonën? Urna, zëti Farugu. Me rani, krymë zyrët, pas taj vazhdojmë me drejtëri. Nuk ka problem, qysh të akordohemi, ne mujmë me vazhdu, unë vetëm edhe është propozimi prej komitetit ka qenë kërë. Kërë nëse mund tjetë gabim për ty, zdo me thonë që akum për nëse, Farok. Propozo me pëndrym që këtu. Jo, po me nëjë që s'ka nevoj me dorë këtë zinë. Absolutisht, neve s'na prish pun, për ti... Jepe propozimi në apërë. Je lutëm, ti nëse e ki pregatit për krejt, e leca një avish për zyre, masa ne dhe lapet. Absolutisht, mu s'n prish pun, në veç... Je lutëm, une paracita qysh jemi morë vesh në lehet komitetit. Nëse nuk pajtoni, na e ndryshojmë, diskutojmë për gjitha për një herë dhe... Sa hithi edhe i për jesu në kanë konsultu mu he, që shetë... Unë po mendej që ma praktike ose. Ma praktike, ma praktike. Atëherë, a jeni që të vazhdojmë me shqyrtimin e raportit drejtori për drejtori veç e veç, apo në tërsi? Kush është me propozimin e Komitetit për Politike Financa? Mirë, qashtë në është i pari? Po, po, mirë, mirë, mirë. Kusë o për? E i lutë. Musë më prish punë, si të dëne... Ma mirë veç e veç sa o ma shkurt me diskutu, për ndryshën nëse e morë më në tërsi, një njeri bje... Po... Jo, shë qa... Une thash, komiteti ka përbuzu që shto, ato i kanë mërë pjesë këtë partit politike e në pajtu, nëse i kina ra pishman, i bi, me bojmë ndryshën, kjo së prish mund absolutisht. Po, atër, një pesë, letë konsultuën shefët e zërë. Po, vëtojmë lije më konsultuën shefët. Një, unë e kam, është ma praktikë, mësë me dojnë që herë. Vesë njërës në prish punë, që është dhe? Ju lutë, me shpak, kush është që të diskutohet raporti veç e veç për secilën drejtëri? Kush është? Për? Numëroj, dikosh. Pesmëjt. Kush është kunder? Mirë, realisht. Po kësë ka lejt është du të me kaluaj tjetëri. Kush është që të trajtohet raporti të diskutohet në tërsi? Dhe mënë pa i do drejtorit. Një minutë me të mpak, 5 minutë një konsult me shefët e grupe parlamentarë.
s'o kjo që këni lënë kohë, në ti të tërë që këni lënë kohë. Je lutë ma, a i një të gatë që më vazhdu. Ju lutëm, po vazhdojmë me seancën. A jeni bën seancë të kuvendit, a jeni në treg? Ndëgjoni me? Pas konsultës shkurt me shefat e grupeve parlamentare, nuk ka ndonjë konsenzus që se si të vazhdohet rreth shqyrtimit raportit, dhe duke më spas, atëherë unë jam i obliguar që të procedoj me shqyrtimin e raportit në tërsi, pas votimit që ishte me shumicë, që ishin që të vazhdohet në tërsi, diskutohet, po me kusht që mës të respektohet rregullorja në këtë seancë, se nëse respektohet rregulloren, 3 minuta me diskutu një raport vjetëror, që është një libër jashtëzakonisht i trash, unë besoj që nuk dalmi serioz absolutisht në asnjë nivel. 3 minuta nuk mund të diskutohet për raportin e punës. Po, nëse pajtoni që mos t'i kufizohet askujt koha e diskutimit, të diskutoj atë sa ai ka nevojë. Drejtorët morën shënime për secilin diskutim dhe në fund të japin përgjigjet e tyre që kanë me i dhonë. A e ndërprejme edhe njerë? Edhe kur të bonit godi me vazhdu e vazhdojmë? Ska be kuptim a, këna me po më abet të a? E qësë propozim, a jeni që të mos kufizohet koha e diskutimit për raportin e punës? Kush është për? Po mund se me regulore e kitë kufizu, më sajtë? Për raport nuk mund është me kufizu, për tjera... Po të bëjë që të përkërkaj? Po unë përkërkaj mësë me kufizua falo, ka po nga në shamë të thonë. Po kam nevoj se me regulore s'ki drejt për një pik tani ditës me folti që ditën. Po... O, Farok, me formalizu një qështje që e ki me regulore të ndalu me me diskutu gjysore për një pik tani ditës. Na e kem një pik krejt. Nëse e lëm ka 3 minuta e krym për gjysore raportin e punës, për një vetë. A për ndëgjë më shumë të thonë? Duhet me formalizu që është në përkufizimit kohorë. A doni me diskutu sa ko nevojni diskutant apo në bazë regulorës? Qështë për tani? Nuk e kemi të kufizu më raporti, në kongresu. Ka qenë në dhe kretori të njështë, në dhe i përpare, në asë të kemi. Kështë kufizu më, tashtë të bëtë me qitë. Më sfalë për atë jetë. Kush është që mështë kufizohet koha e diskutimit për diskutantët që paraqiten? Po dhe ishtë arë që përpër. Ako kunder? 1, 2, 3. Abstenim? Jo. 1. Atëherë konsiderojmë që se cili mund të diskutoj atë sa ka nevojt të diskutoj për raportin e punës. Vazhdojmë kush... Kush dëshiron të merë fjallën rrëth raportit punës? Faroka, dëmi full. Urna. Përshëndetje e nderuar i kryetor, kryesues, kolegë, media, OSC të pranishëm. Ne kemi marrë një raport shumë voluminoz prej 270 faqeve edhe me siguri na i kanë dhënë për më na i hub krej. Mirë, po se cili e kemi lexu edhe është një punë e cila është një raport e cila ka shumë senet cilat nuk ka qenë dosht me i post, po i kanë shtinë edhe tash edhe me ato senet cilat nuk do të me umorë, ne do të me umorë. Kryetari komunës më ka pasprimtu dhe së ka qenë kryesus e tani që e ka dhe si detyr më në edhe në raportin për koncesione i cili e obligon
me nenën 2.7. Mirë për këtë obligim legjor, ai nuk e ka përmbush asnjëherë prej vitit 2008. Tri objekte të dhëna komune me koncesion për ndërtim në rrugën e dëshmorë të komunit, një tjetër objekt është në rrugën Vlezrët Gërvola dhe objekti tjetër është për bodh policisë dhe për asë një prej këtyre objekteve nuk ka dhënë raport. Të zyra prokurimit, gjatë shikimit të këti raporti të cilin e keni pasë gjithë ju antarë të kuvendit, ka atë shumë parregullësisa, jo një ditë e dy ditë, po edhe ma tepër mund të flitet edhe shikohet se çfarë parregullësisë janë. Shumë të mëdha janë diferencat në shumë kontrata, mes vlerës së parashikuar të kontratave, me çmimin e lidhjes së kontratave, sa që disa kalojnë edhe 500%. Pra diferencat në mes të parashikimit të kontratës së lidhur është më e lartë për 2.152.829 €, kurse ullje ka vetëm për 526.631 €. Qka do të thotë se vlera e përgjeshme këtyre projekteve është shumë e madhe e parësyshme, do më thonë prej 9.530.173 €. A ka kuptim një diferencë e tillë mes vlerës parashikuare dhe kontratave të lidhura e vlerësojnë edhe si kolegë, po edhe si qytetarë, edhe si media. Gjithë ju kolegë të nderuar e keni po rreth rrotullimin i cili është ndërtuar në Talinos Tjerlive. Edhe ai ka kushtu 66.409 €, ndërsa atë raport, atë rrotullim, ju e dini që mund të ndërtuat edhe me më pak se 5.000 €. Bredhi për vitin e ri, që ka qenë parashishit, gjithë e keni po 9.000 € ka kushtu. Merë me mend, ku do të kishte më ri, po të kishte qenë një vlerë e ole, me undërtu me 9.000 €. Furnizimi me lule, me edib, që në qytet, i kemi do hapsira gjelbrume, cilave por që nuk mund t'ju themi, hapsira mund t'ju themi, se park dhjetë se shka do me thonë. Dhe thëtë, është këto shërbime që janë kryjë me lule, ndoshtë edhe me do pisha, breda, ku ta di, është 25.000 €, a nuk është e tepërt. Në projektet e rrugëve do të ndalëm vetëm të disa. Asfaltimi e rrugës e Popeja i Azecit e dim që ka ndodhë. Aty, do të thëtë qysh në shtresin e por ka pos 65 intervenime, do të thëtë shtresin e por edhe kush i karo asoj rrugë e dini që nuk ka pos shans me kalu rrugën vetëm me një onë, është doshtë me shku cik-cak. Do të thëtë edhe foza por, edhe foza dytë ka kushtu 491.671 €, në gjatësi prej 670 m. Dhe metri i kësaj ka kushtu, do të thotë, i llogaritur në 8 metra, a aty realis nuk i ka 6 metra, ka kushtu 91 € për metër katror asfalti që zbesoj që edhe në autostradën Ibrahim Rugova kushton ka qëmë. Pastaj kemi asfaltimi në rrugës Zaskok, pleshina e Pleshin, vlera 199.837, gjatësi 1.916 m, 1 m² asfalt 34 €. Nuk e di
në çfarë forme mund të bëhet një keq menaxhim, në çfarë forme mund të bëhet një keq përdorim e lloje të tillë. E njëjta situatë është edhe te kanalizimet, rregullimi i kanalizimit atmosferik në rrugën Kuvendi e Arbrit në numrin ndërmendor 23. Vlera 112.994 euro, gjatësia 582 metra dhe se cili metër i këti kanalizimi ka kushtuar 194 euro për metër. Në numërin rëndor 21 kanalizim fekal në rrugën Prishtin-Shkup ka kushtuar 149 euro, më falni, ka kushtuar 149.192 euro. Gjatësia 5309 metra, 1 metër gjatësi ka kushtuar 28 euro. Të nderuar të pranishëm, në të gjitha projektet ka këso këç përdorime, sepse fjalë të tjerë nuk di se si të mëronë këto keq përdorime. Përveç keq menaxhim, keq përdorim i parasë publike i tatim paguzëve të Kosovës edhe qytetarëve tonë. Unë thellë jam i bindur që të gjitha këto projekte të cilat nuk ka kuptim që të analizohen të gjithë një për një, sepse do të më mërte absolutisht shumë kohë. Po me siguri kolegët cilë të kanë këshur edhe këto mënyrë ma analitike do t'i bëjmë. Me një tretën, hajde të themi edhe me gjysmën e këture mjetëve, këto projekte do të kishin qenë më të mira, më funksionale. Në mjetër asfalt, do informata janë që në shtetet e bashkuarat Amerikës janë është 6 dolar, në Evropë 12 dolar, këtu të na është shifrat që e thash. Te auditori branshën, auditori branshën me ka përshkru, thjesht ka thoni këmë gjithë një a 6 vrejt e ko rëzik, rëzik të lartë dhe rëzik të mesëm, asë nuk kalëzën cila drejtori, asë nuk kalëzën se në qëfar vrejt e ka dhonë, ku ka dhonë asë vrejt e, edhe në qëfar a mund të thuhët raport, me raporti një zyret kryetarit, ku nuk potencion se cilën drejtori ka posë vrejt e dhe ku është dhonë vrejt e. Dhe unë mendoj që një raportit tjilë nuk e ka një vlerë elementore të raportit. Drejtoria Administratës dhe Personelit. Drejtoria Administratës dhe Personelit në Kosovë nuk eksiston, eksiston veç në Ferizaj, sepse me ligjen për veçeverisje lokale është drejtoria administratës, ndërsa udhëheqësi i personelit do të më qenë me kryetarin, që nuk është, në po këto ende është të funksionu me regulorën 2007-2030, edhe qka është edhe më e keqe, këtu ende udhëheqësi administratës, udhëheqësi personelit, prej vitit 2008, kur ka hynë fuqi ligje për veçeverisjen lokale, ende nuk është i zgjedhur të cilin e ban kryetari i komunës. Drejtoria Urbanizmit, Prunës, Gjeodezisë dhe Kadastrit. Të kjo drejtori ka qëndo shpesht të në jep informata edhe sa tona janë të uzurpuara, a është intervenu, sa prona janë liru prej uzurpatorve,
a ka pas ndërtime në këto pruna dhe ne asnjëherë nuk kemi marrë një raport tillë. Unë nuk e di në cilin resor hen inspektori ndërtimit, mirë po ne deri tash në realitet e ka qenë me drejtorinë e inspekcionit, mirë po deri tash një raport për prej këtyre, prej këti zyrtari nuk kemi pas, nuk kemi pas raport, ne e dim që Ferizoj realisht është një kantier i ndërtimit. Ndërsa askush nuk e din sa të ndërtu, qësh është duke u ndërtu, me çfarë kualiteti është duke u ndërtu. Edhe gjithmonë ekziston një rregull edhe me ligjin për ndërtimin që para lëshimit duhet me u kontrolua i plëson ato kushte. Do të thotë ne nuk e kemi pas një raportim. Drejtoria arsimit. Kjo drejtori ka vazhduar me inkuadrim me politike në arsim, në përmes konkurseve, në përshkolla fillore të mesme dhe qerve të fëmive. Ka inkuadruar njerëz në punë si të kishte qenë personale e zyrtarëve komunal, ne e dimë në rastin më të fundit në qerve të fëmive, ku janë inkuadru 31 punëtorë. Pa e pyet askënd, pa kualifikime adekuate dhe ne presim diçka, tash qytetarët mendojnë që është duke u punu këtu, ashtu si që duhet, edhe atje se cili dikush prej 31 vetëve dhe thot jenë rahatu dhe njerëz dhe vetë. Pastaj, as njëherë nuk është dhe një raport, një informat, kemi informata që kanë shku edhe kryetore edhe drejtori arsimit tash në Itali. Ne nuk e kemi një informat qysh për i fillimit, sa student kemi që në Itali. Farok të lutëm, është raport i vitit 2012, dhe 2013-ës. Edhe që e rëna 2013-ën, edhe në Itali janë kënë 2013-ën. Për 2012-ën, të lutëm. Gjavet. Jemë të disu raporti, Farok. Kryesus, shumë me vene ki, hinën që e rëdhe, se ka qëndosht me hi. Ka qëndosht me hi. Se si, organ. Se si. Ja, Farok, me keqordi, po, na mund të diskutojmë të ndryshme, e shtrojmë si që është një o diçka tjetër, po raporti punës është për 2012. Kryetor, a kam drejt di unet se student në Itali janë prej vitit 2007, a ka drejt, a kam drejt unet si këshiltor, a kam drejt këta kolega, a kam drejt qytetartë me edit, so studenti kemi qua atje, so e kanë kry, so nuk e kanë kry, so mjetë e kanë do këj kuvend. A kam drejt? Po, Farok, drejt ki dush me kërku me të raportu nëse da përse cilën qështje, po tash e ki mrena raportit, mrena punës 2012-ës. Po pse mos kanë dhonë raport? Ata janë prej 2008-ës atë 7-ës. Po. 2006-ës, vazhdoj me qenë akuma, mund të kërkosh pikë të rani ditës, diskutohet vetëm për ta, ose mund kërkosh, qka është mund vitin 2012 lidhje me student Itali? Po jetë përgjësi, se tash për 2012 në më të diskutu. Je, po, unë e polypi. Polypi pëse okon Itali në 2013. Ja, unë e thash me që konë, thash, nuk më thonë pëse okonë. Se është kryetar, do të me vizitu atje t'i ka. E kjo është, për ju lutëm përmbojët raportit punës. Da, në bërë më dohë qëtu, ujë. Bire fa kruj, edhe fa shtafar. Se është të mund të bërë. Dhe thëtë që jo, ka qenë edhe është që raportin nuk e kemi dhonë. Soj përket, kësoj tonës kërësus që përthu bane
bani një kërkes për raport, na e kemi bon kërkesin absolutisht për gjitha këto sene që imi të diskutu, mirë po asë njerë nuk e kemi dhonë, kërësus. Prej, veç pa kjo lutem, prej 6626 orëve deri në klasën 9 numri i mungesave të arsyeshme dhe të parësyeshme është 96073. Çka do të thotë se secili nxënës prej tyre prej 8781 ka nga 8.94 mungesa. Orët e pambojtura janë 3984. Edhe këto une mendoj që nuk është në regull, hajde të mungesat, mirë për të orët e pambojtura, kurse prej klasës 10 deri në klasën e 13, prej 8325 nxënësve, se cilin nxënës ka gjithsejt 18.72 mungesa. Ose të parësyshme, 8.86, kurse të arësyshme, 9.81. Mungese janë 155.913. Orët e mbojtura janë 143.158. Kurse të pëmbojtur janë 4.486. Testi maturës ne e dim që shka kalu, ka kalu se o ma keq, 9.50%, edhe shuqyr që Ministri i Arsimit e ka zbut kriterin edhe në fotin e dytë e kanë dhonë tjetë. Drejtoria Ekonomisë dhe Financeve. Drejtor, ju nuk keni raportu për shpenzimet e bugjetit, ashtu si që kërkohet me legjë. Nuk e keni dhonë informatën për shpenzimet bugjetore një vjeqore, nuk e keni dhonë edhe periodike që shë janë 3 muj, 6 muj, dhe tani po ashtu jemi në muajin e 4 edhe ende nuk kemi kurfar raporti për ju. Ju po ashtu nuk na kemi dhënë regjistrin e borxheve të tatim paguesve, po ashtu për 2012 ndull vetë të kalzoj me mësane edhe ty të kalzoj dull. Po ashtu ju nuk keni duke përfil kërkesën e grupit tonë parlamentar për fillimin e implementimit të ligjit për kategorit e dalën nga lufta, por jeni duke shkelur atë, sepse me hyrjen e tij në fuqi në vitin 2012, a i lëron nga pagesa tatimit në pronë kategorit të cilat nuk kanë mjetet të mjaftushme për egzistencë. Mirë po ju jeni duke inkasuar tatimin në mënyrë të kundërleqme. Ne kemi informata që është për të ardhur keq, unë nuk e di me siguri drejtorit do të na informoj, ne jemi morë vesh që aktvendimet në dhe tatimin të shpërndohen për mes postës. Mirë po kemi informata që këte janë duke e kryt do të djemë 3 të cilët fatkesisht nuk janë të i dit shtëpit e tatim paguzve edhe dikush i ka po në numër të konsiderushëm të këtyre akt vendimeve të hudhëna. E me këte, unë me ndoj që i bëmë dam shumë të atim paguzve në rrëth por, se nëse nuk i qohet, atëher aj nuk vjen me pagu. Kër nuk i vjen me pagu, atëher aj edhe kamota i hecë. Për këtë arsye, unë me ndoj që duhet ata djemë 3 thirën edhe që kohen se qka janë duke bëmë. Edhe po ashtu se janë tortë kuvendit, ne edhim drejtori finansave, na keni do borgje prej fillimit të mandatit tonë, komisionet nuk i keni pagu, po ashtu edhe komitetet jo obligative. Janë pagu, kush o konë që aty me do komisione, kush i ka posë do pore nga të vetët, edhe ata i keni pagu diqysi me të njofshëm, po donit i ka shku pore dhe kon tjetër.
Drejtoria Planifikimit, Zhvillimit dhe Ndërtimit. Projektin e parë me 4 kursi në Thojza e ka bërë komuna në rrugën e ndar, në rrugën e Ndartopolli, ku e ka nivelizu me trotuarin asfaltin. Edhe është bërë një projekt se o ma keq, edhe pas intervenimit ton prap nuk është ndërmarë përveç një ndryshimi kozmetik, me thonë. Edhe tjetra që ka është shumë ma keq, atje ekziston një kanalizim i cili nuk do tjetë funksional për gjitha të banesat të cilat janë aty, sepse është një meter ose një meter e gjysë në të cilat nuk do të mund të lidhen këto banesa, edhe shtëpit, konkretisht ato që kanë podrom. Edhe nuk e di në çfarë funksionaliteti do të ketë ai. Kemi po ashtu edhe rrugën tjetër të cilin e përmenda, është rruga e Popeja Jezercit, kemi kanalizimet cilat janë për fat keq, shumë keq në ndërtume, tunis prej Gremës që ka qenë Klan Kosova që e ka qitë kanalizimin që i ka vërshu arat, pasta e kemi projektin e Zaskokit, qysh prej 4 vjetve, ende i pa përfundum projektin e Pleshinës që derdhet, ju derdhet njerëzve në borë para këtyre, para shtëpive të tëre, kemi pashtu projekte që derdhen edhe në Softaj, që derdhet në përorat huja, edhe konkretisht e kemi morë kretat fleshni prej oboreve tona dhe kemi qitë në përorat, edhe do të thotë nuk është bon kur gjonë. Nuk janë bon atë jam aseptike cilat do të bon, edhe cilat do të bon, cilat pastaj do të edhe pastrojnë këto në dytë syra. Drejtoria bujqësis. Kemi kërkuar vazhdimisht edhe këto regjistrin e subvencionistëve dhe asë njerë nuk ne e kanë dhonë. Nuk ne e kanë dhonë se në siguri gjitha këto projektet subvencionimit janë ndo, sukur që e kanë posë zakon në për pushtetarë, në për njerës të partijisë, sepse për të kishte qenë kjo, atër me siguri që do të ishin dhonën edhe këto raporte. Unë vazhdimisht e kam përmen, kam bisedu me gjithë, është një fati keq, unë e them që është katastrofë ekologjike e cila është duke i ndodhë ferizohet, mirë për këte nuk e qonë, asë kush kukën, kemi mbojt edhe konferenca për shtyp, jemi injoru, a gjëja ma e rëndësishme për molet tona, do të thëtë absolutisht, nuk ka kujdes, bëhet masakrimi e tyre, mënyrë të leqme dhe të paleqme, kur të thamë mënyrë të leqme, mirët një tender, një kubek e pagu, një qeni merë pa pages, pas taj vjedhje, jo vetëm prej njerëzve të komunës të orën, po ka edhe njerëz edhe të shtimës, edhe të Suarekës, edhe të Prizrenit, edhe sukur është bo, këj moli jonë, sukur një levadhe shkret, që e kullosin kuaj të qorra. Edhe, organet komunale, mos me pas ne, fije më shirë, edhe me i po tu, mos akru në këtë formë, unë a thjesht nuk kuptoj. Edhe, une nuk e di pse ata zyrtar rrin aty të ekonomisë pyjore, kur ata leçkojnë lokajt e shpija, edhe ta dim që nuk o as pyltar, as kur gjoheq, edhe ta dim të imshojmë që aty e të morme dhe që ata lisa që kanë metë edhe lethecin. Traktorat me dru ishe ndesh në nxes, ndesh në gjysditës, ndesh në kësham, kur dush, edhe do të thët nuk e di, ndoshta që ata që kanë me të papun shkojnë morën atje drunë, delë shetë dhe banja qarën vetë. Ne kemi, si që dene edhe në raportet e më parme, cilat i ka dhonë drejtore, kemi pos shumë gjatë regjistrimit moleve, i cila është në regjistrim, po them, nuk është edhe adekvat,
sepse në siguri aty ka shumë më tepër dam se që paracitet. Tash është paracit një dam prej 8910 metra kub. 8910 metra kub vjen dikon deri në fushë pajtimit. Në rrenit ran. Në Plesin nuk e kanë bërë regjistrimin. Nuk e kanë bërë regjistrimin aty, se më pas bërë edhe në Plesin në regjistrimin. E domëve të pyjeve kesh dalen për mi 10.000 metra kub. Faqen 220 e kene ku janë pasqyru domet, lumë i vogël i ka 560 metra kub që janë evidentu, a ka shumë atë e bërë. Lumë i madhi ka 4.969 metra kub, jezerë që i ka 1.486 metra kub. Une nuk e di, është thjesht një moment i fundit për me ndërmorë diçka se si komun, si persona zyrtar, po që me ndoj që gjithë duhet jemi dgaqëm për me ndimu që ta arrujmë edhe pak atë malë. Drejtoria e Rinisë, Kulturës dhe Sportit, e keni po këtë raport, e banë për shkrimet e punëve anej kënej, so ushtrime ka posën, so futbala lujt në për këto terene sportive, ku ta dihën qka, edhe me asë një shifër të mjetëve të hargjume nuk të regalën, so pare janë hargjumë në sport, so pare janë hargjumë në kultur, so pare janë hargjumë për rini, në cilat lami. Ne na nevojitet kja. Për shkrimi raporteve tila, unë mendoj që së është thuje kërgja. Drejtoria shërbimeve publike dhe emergjencës. Edhe këto kemi kërku kryesus, se përthu me kërku, kemi kërku, po asë njerë nuk ne keni dhonë në raportin. Prej Komisionit Komunal të Aksionarve, se qka o të bo në për ato ndërmore publike, qka është të punu, me qëfar borde ka punu, dhe të të me borde politike, edhe sa njerëz janë inkuadru aty, edhe sa borde i kanë këto, dhe të të asë njerë nuk në këne dhe në raporte. Ndërso nuk në këne dhe në raporte, edhe ne e kemi mendimin tonë që aty bëhot, nuk me në gjohet që shdojt. Mirë po, gjithmonë keni shku, e keni pos gishtat, me gishtat në keni mbi votu, që nuk është në demokraci, nuk do të me ndodhë kjo, se problemet janë qytetarve, edhe spoku bile e keni për obligim me raportu atë që ka thët ligji. E jo, me asë në legjë nuk jo keni përgjegjë kësaj. Dhe thëtë, gjitha këto ligjet të cilat i përmenda i keni shkelë dhe nuk jeni në gjendje me raportu. Pse nuk jeni në gjendje me raportu, pse nuk dëni me raportu, jo e dëni vetë. Faleminderit kryetor, kryesor. Faleminderit Faruk. Abdullah Hoxha, Gazmendi, Imrija. Përshëndetje kryetor, kryesues, kolegë deputet të pranishëm në sallë. Realisht para funksionim në fillim e anku se kjo raport është mjaft vullimonaz për 275 faqe dhe nuk konsolidon me ato që e thotë se nuk jenë paraqit fakte dhe dëshmi. Raporti i punës gjithkohon edhe të me bëhen basë përshkrimit si të atave aktivitetet edhe me nëjë se kjo raport ka mjaft përshkrimit si të atave ashtu që shkanë duhet. Po ndryshe në qërë se nuk e përshkujmë sotën si kemë duhet, nuk ka mundësi si ta paracismi. Kështë që pajtu në me të që i nëmbohë përshkime, po përshkimeve të aktivitetive që kanë duhet, dhe pajtu në qërë se
ankome se bugjeti është i vogël dhe nevojat janë shumë mëdha. Dhe sukur të kishmi një buxhet më të madh, me siguri se do të ndilni qytetar më shumë, po ajo çka thot raporti, del që një raport shumë i mirë, parasysh se i paraqet gjitha aktivitetet dhe shumë e gjithë buxhetit që është mbledh për vitin 2012, domthonë nga 100% e mjeteve që i ka pasur ndërtim të alokuara, mbi 95% janë shpenzuar. Dhe shpenzimin këtë rast në kupton se ju kanë kthy këto të mira materiale qytetarëve dhe sa qytetarët e tonë i prekin i shijojnë këtu në përmes kanalizimeve rrugve. Unë do të filloj, do të mënuna që mos kthejna nga një njësi për budgetit, ase për arsimit të budgetit, po do të filloj më rodhë. Të njësia për zhvillim ekonomik. Raporti i punës e njësis për zhvillim ekonomik ka paraqit në alësi të gjitha aktivitetet të ndodhura të natyra të ndryshme. Për sigurimin e fondëve nga donatorët e ndryshëm me potencial të madh ekonomik, me investitor serioz të jashtëm dhe të mbrëmshëm. Kjo njësi ka arritur të zhvillojë shumë aktivitete me investitor të jashtëm me potencial të madh ekonomik, të cilët kanë shprehur interesim të madh për të investuar në komunën tonë. Disa prej tyre kanë shprehur gatishmëri për të mbajtur teknologjinë dhe kapitalin përmes planeve konkrete investimore. Fatmirësisht, këto aktivitete të shumta nga ky angazhim të kryetarit të komunës dhe stafit të tij, kemi përfitime konkrete nga Komisioni Evropian, ndërtimi i qirë dhe sëri për 650.000 euro. Domthonë vitin 2012 kanë konsiderohet se vërtet të bëni aktivitet në lobim i madh i kryetarit me gjithë stafin e tij dhe 650.000 euro nuk janë pak dhe janë shpresoj që duhet pajtuar që pajtuar me të se është bëni punë mirë dhe konkrete. Njësia për zhvillim ekonomik ka ndihmuar Komisionin për dhënien e shfrytëzim të tokës së komunës për të zhvilluar aktivitete ekonomike të ndërmore biznesore të rëndësishme të komunës tonë, për të gjeneruar vende të reja të punës dhe ngritjen e nivelit të ardhurave, ku vlera investime kapitale në mbi 3.400.000 euro, dhe ky aktivitet pikërisht ka filluar vitin 2012, dhe mbi 300 vende të punës. Domethënë, kombosti i aktivitetit tonë, komuna jonë dhe tjetë me pasur për 3.400.000 dhe mbi 300 vendet të rejat punës. Po ashtu në vitin 2012, kjo njësi ka përpëlluar projektin propozim informatorit për biznese, i cili pritët të finalizohet dhe financohet nga karikëtarës i Luxemburgut, do vonë edhe këtu do të kemë donacion e shtes, përveç budgetit vetanak, në fillim të vitit 2013. Ky informator është me standarde evropiane. Pikërisht përputhet me programin e kryetarit që vërtet frezojnë databanë në qytet evropian dhe nëse vazhdojmë me këto aktivitete, po shihet po jep dyshim se kjo do të ndodhë shumë shpejt komunën tonë. Ku bizneset e jashtme dhe të mbrëmshme do të kenë të gjitha informatat e nevojshme, duke filluar nga ato ligjore e deri te lehtësia të ndryshme administrative, i cili aplikohet për herë të parë në komunën tonë, në Republikën e Kosovës. Me këtë lloj informatori për herë të parë në Kosovë starton komuna Frejzoja, që ka është një punë e mirë dhe do të përshëndesë të gjithë delegatët e tij kuvendit dhe të jenë mirënjohës për punën që janë të bëjnë kjo njësi. Po ashtu në përfundim të vitit, 2019, njësia për zhvillim ekonomik ka bërë përgatitjet e nevojshme për aplikimin e Komisionit Evropian për përfitime të grondeve të reja nga Eurat 4, si dhe grondet tjera që do të administrojë Ministria e Administratës së Pushtetit Lokal, ku shpresojmë se përfitimet do të kemi gjatë këtij viti 2013. Po ashtu, rëndësi të veçantë është se komuna jonë është në prag të marrëveshjes definitive me investitor italian FG për realizimin e projektit për furnizimin dhe shpërndarjen e gazit LPG në pjesën urbane të qytetit tonë. Investim kapital me vlerë mbi 18.000 euro e me disa qindra të punësuar dhe shumë përfitime të tjera për qytetarët e komunës tonë. Ky projekt me të drejtë konsiderohet një ndër projektet më të rëndësishme dhe më të veçanta të Republikës së Kosovës dhe që drejt për drejt e rrit mirëqenien, cilësinë e jetës qytetarëve të komunës tonë. Dhe pikërisht me realizimin e këtij projekti, vlena që e thotë parafolsim, që do të ndalet edhe dëmtimi i pyjeve. Kështu që realisht kryetari dhe stafi i tij janë të menuar në këtë drejtim për të ruajtur resurset tuaja në materiale dhe pikërisht që ndodhet për shkak të projektit që shumë shpejt do të realizohet në komunën tonë.
Po ashtu, edhe të zyra prokurimit. Raporti i punës të zyrë prokurimit paraqet një pasqyrë reale të aktivitetet të zhvilluara të paraqitur në formë tabelare në mënyrë analitike dhe sintetike, me elemente të mjaftueshme sqaruese nga ta pejla shive të qanë. Vlera totale vjetore e prokurimeve në shumë prej 9.530.000 euro. Llojet e aktivitetit të prokurimit janë të lidha 78 kontrata për investime kapitale me një shumë 7.400.000 euro dhe janë lidhur 163 kontrata për shërbime dhe furnizime në një vlerë mbi 1 milion euro. Gjithashtu gjatë i vitit nuk ka pasur asnjë ankesë nga operatorët ekonomik, si dhe nga organet e mbiqyrës së punës së prokurimit, auditori i mbrojtshëm dhe auditori i jashtëm. Në raport shifet qartë se ka pasur transparencë të plotë, është respektuar ligji në fuqi i prokurimit publik, janë respektuar kriteret e dhënës së kontratës, për çdo kontratë është njoftuar me shkrim Komisioni Rregullator i Prokurimit Publik. Me qenë se buxheti vitit 2020 është penzuar në mbi 95%, flet për një raport të mirë të punës së njësisë së prokurimit. Te Drejtoria për Ekonomi dhe Financa, raporti i punës është mjaft voluminoz dhe është i paraqitur mbi 34 faqe dhe realisht janë përshkruar të gjitha aktivitetet. Shifet qartë se është bërë punë mirë në krijimin e të hyrave vetanake dhe të hyrave nga buxheti kryesor të Kosovës, pasi që edhe të hyrat edhe shpenzimet janë paraqitur në mënyrë reale, janë të paraqitur me tabela dhe në formë të shkruara, ku shpenzimi i buxhetit nga granti qeveritar është mbi 99%, çka është për ta përshëndetur, dhe shpenzimi i buxhetit nga të hyrë vetanake është shpenzuar mbi 92%. Të gjitha këto të hyra dhe këto shpenzime janë bërë në harmoni me ligjin mbi menaxhimin e financave publike dhe ligjin e financave lokale, dhe të gjitha këto taksacione janë bërë përmes sistemit të fërbalancit. Është për lavdat puna e bërë në këtë drejtori, pasi që mjetet janë shpenzuar 100%. Nuk kemi lejuar mjetet të shkojnë suficit në fund të vitit, sikur po ju ndodhet disa komunave në Kosovë me mbi 40 milion euro që ju shkojnë në suficit dhe nuk shpenzuan brenda vitit, mjetet të pashpenzuar në fund të vitit. Kur shihet qartë puna e bërë e mirë e bërë edhe nga ona kryetarit, pasi ka siguruar edhe donacione nga ndeshjes nga donatorët. Vetëm përmes buxhetit mund t'ju krijojmë qytetarëve kushte për jetë më të mirë, arsimet dhe shëndetësi më të mirë, infrastrukturë më të mirë, furnizim me ujë, të pijes më të mirë, kanalizim rrimit jetë. Të gjitha këto punkte të mira janë të preshme sot për qytetarët e tonë, prandaj edhe drejtorin edhe kryetarin i falenderojmë për punën dhe kërkojmë që realisht aktiviteti të vazhdojë edhe në të ardhmen këtë drejtim. Drejtoria për planifikim, zhvillim dhe rendërtim. Nga raporti i punës pashtu edhe në këtë i penisit të i faqëve, pra qitë në formë të shkruar dhe tabelare, janë përshkruar aktivitetet, janë pra qitë të dhenat të sakta të gjitha aktiviteteve që kanë ndohë edhe brenda vitit 2012. Për projektet e kanizimit, projektet e sjesit, projektet e rrugve, rrugve me kubza, trotuarve, projektet e ambientaliste dhe projektet e arsimit, projektet e shëndetësis, projektet e cilat kanë ndikim direkt në jetën dhe më të mirë të qytetarëve tonë. Buxheti i aprovuar nga ky kuvent për vitin 2012 është shpenzuar mbi 95%. Nga kjo shifë qartë se kjo detyri ka kryer punë të mirë, profesionale, duke filluar nga projektimi i projekteve e deri te realizimi i tyre, kur dihet se gjatë ekzekutimit të punëve ka vështërsi të natyrës të ndryshme nga faktorë të ndryshëm. Dihet se për realizimin e disa projekteve duan edhe shpërnsime të pronave dhe kjo procedur lyp kohë, vënon ekzutimin e punën në teren dhe shumë pengesa tjera që i dim ne të gjithë të këtun. Nga kjo derse, kjo detyri ka planifikim të mirë të bëgjetit, ka punëtorë profesionist të mirë të punëve projektu se pasi që ka bërë planifikimin e projekteve në etapa në 2 dhe 3 vjeqore dhe ka bërë shpenzime bëgjetit në bin 95%. Nuk pajtonu me barafuasin tem se tha disa projekte të i kalujnë mosën su kur është projekte i fshatit Pleshin, kur dhjetë se fshatit Pleshin rruga është gjerpë nërë dhe kalujnë për rrath lumit dhe mas lidhe se kontratër është para patu se duen disa mure mbrojtës rrath lumit për ta siguruar rrugën dhe duen shakta të regulluen dhe kjo është arsye që disa projekte mendoj
se e kalojnë mosën, po të gjitha këto janë në harmoni me ligjin edhe të prokurimit, me ligjin edhe me financave publike dhe inkuaroj drejtorin edhe kryetorin e komunës që të vazhduhet edhe në të ardhmen. Auditorin bërë shumë si dhe kule? Më kënë përzilje ta duke ditu ta sigurin bërë shumë. Ju këtë vëllë. Po është i kam dhe disa fjallë për rrëtë. Të abiturin brendshëm. Raporti punës të abiturin brendshëm pasuron të gjitha aktivitet të nevojshme të morë në harmoni me ligjin bi financat publike 03L43 të vitit 2012. Njësia auditurit të brendshëm ka pregadit planin strategjik për vitin 2012-2014, planin vjetur të punës 2012 dhe pas miratimin nga unë kryetari dhe komitetit auditimit. Njësia auditurit të brendshëm ka vepruar në bazë të këtij plani operativ. Njësia auditorit të mbrëmshëm ka bërë 6 auditime në bazë të planifikimit, po çka është më e rëndësishme këto është se që është i mjaftueshëm për çdo organizat buxhetore gjatë këtij viti dhe ka bërë 2 auditime shtesë me kërkesë të kryetarit të komunës, çka e progrozoi për këtë kërkesë të kryetarit të komunës se vërtet auditimi sërë të bëhet jep rezultate më të mira. Kështu që nga të gjitha 8 auditime që në bënë në 8 drejtori kryesore, janë dhënë gjithsejt 27 rekomandime me qëllim të ngritjes së vedijes dhe performancës së menaxhimit të procedurave në të gjitha fushat e kategorive ekonomike, auditimin e modrave dhe shërbime dhe auditimin e shpenzime komunale dhe auditimin në investime kapitale. Nga raporti e auditorit shifet qartë se është bërë punë e mirë profesionale në të gjitha këto drejtori, pasi që të gjithrat janë simbolike të krahasuar me materin e modhe që është audituar, ftoj kryetorin e komunës dhe auditorin e brendshëm të vazhdoj me intensitet të njëjtë të punës edhe në të ardhmen, me qëllim të evitimit të gjitha të gjithrave dhe përmirësimin e tyre. Ju falenderoj. Faleminderit. Dul, gazman bytyçi e ka fjalën. Përshëndetje i ndërruar kryetor, ndërruar kryesues, media, shoqëri civile, anëtarë të kuvendit, kolegë ndërruar. Që të mos zgjatem shumë, do të mundohem që në segmente të caktuar të trajtoj këtë raport. Mendoj se para vetes sot kemi një dokument mbi volumin nga sasia, por edhe nga cilësia. Për mua, e veçantë e këtij raporti është se po diskutojmë punën e qeverisë komunale gjatë vitit të kaluar. Vetë i cili siç e dimë të gjithë, që 6 muaj pori i këtij viti, një pjesë e saj e vitit kaluar ishte pa kryetor. Dhe që patëm zgjedhje të jashtëzakonshme. Mendoj se ne të gjithë do ta lësojmë lart punën e kryetorit Besim Zymberi, i cili së bashku me ekipin e drejtorëve vazhduan punën dhe nuk lan asnjë vakum ligjor e institucional. Por vazhduan me mbajtjen e tempos së njëjtë të punës, duke realizuar të gjitha objektivat që kishim caktuar edhe ne si kuvend por edhe qeveria komunale. Nuk është vetëm përderisa flosim për vitin e kaluar që t'i falenderojmë edhe një herë qytetarët e komunës sonë që treguan për vetdijen e lartë edhe civilizuesit që treguan në zgjedhjet dhe dhënë shembullin më të mirë në Kosovë. Gjashmujori i vitit të dytë të vitit kaluar na gjetëm një udhëheqje me kryetorin zotëri Jagim Aliu, kryetorin cilin e konfirmuan me votën e qytetarëve dhe qytetarët tonë kanë ditur saktë se kryetori kësaj komune duhet të jetë Jagim Aliu dhe jo dikush tjetër. Punët e para që i bëri kryetori ishin merrëmbetimi i varrezave dëshmore dhe të shtatorëve për të vazhduar me projekte të tjera për kategoritë e luftës për cilat e falenderoj. Realizimi i planifikimeve për buxhetin dhe shpenzimin në mosë 95% krijohet të gjitha projekteve kapitale, duke marrë edhe donacione të tjera, siç është rruga e Nerdimës deri në bashkimin e Dolomejve, janë pun krejt evidente të kësaj qeverie komunale dhe përgjithësoj. Në kuadër të këtyre sukseseve, edhe drejtoria administrative e personelit në raport kemi pasur se ka ndryshime pozitive. Një ndër ndryshimet është rritja e hapësirave për shërbim të qytetarëve, zvoglimi i shpenzimit të derivateve në mosën 15%, gjë e cili e tregon se në vitin e kaluar ne kemi bler automjete dhe ato automjete të reja e kanë arsyetuar për shkak se kanë ulur këtë zvoglim të derivateve. Ulja e shpenzimit të telefonisë
30% të telefonisë në 30% është një sukses tjetër i cili do të lërësot lartë. Dhe në bost të raportit të me apelës dhe të usajit, i cili është publikuar, muën e kaluar dhe që ka të bëj me për vitin 2012 dhe lëse komuna ferizojt në aspektin shërbimi publike në krasem në komunat e mdoja, ka të reguar performansën më të lartë dhe është rënditur e pare. Që të mësë marë shumë ko dhe të mësë diskutur është në përgjësi për raportin, do duat të flasë dhe për drejtërinë e shërbimeve, drejtërinë e shëndetësisë dhe mëshirë në sociale. Kam nëzohë këtë raport dhe këtë raport i kësoj drejtërie më ndojë së është mjaftë sakë dhe konkret. Êshtë i strukturuar mjaftë mirë dhe i bazuar një strategji të mirë fillë, të menaxhimit, të aktiviteteve dhe bonimeve njerëzore. Në këtë raport mund të shohim se kemi të paraqitur informacionet kryesore, objektivat e kësaj drejtërie, aktivitetet e realizuara, sfidat që ka pasur kjo drejtëri dhe rekomandimet apo konkluzionet. Përmes këtij raporti ne mund të shohim një pasqyrë të saktë në fushën e shëndetësisë, të aktiviteteve, projekteve të trajnimeve. Nëse sa i përket mëshirës sociale, unë mendoj se kjo drejtëri ka dhënë maksimumin e mundshëm në kuadër të mundësive buxhetore dhe logjistike që i ka pasur, sepse ka qenë vazhdimisht afër nevojave të qytetarëve. Ka disa të dhëna që në këtë raport, ndoshta drejtoria e shëndetësisë nuk ju ka paraqitur, nuk e di pse, ndoshta drejtori, nëse është mund të na tregon, duhet dihet qartë nga ne gjithë nga qytetarët se togu i nderit i cili funksionon në kuadër të organizatës të veteranëve të luftës, bjeton dhe funksionon. Fal vullnetit të pjesëtorëve të këtij togu dhe prokurorëve që u jep kjo drejtori. Që 3 vite, ky tog është pjesëmarrësi të gjitha aktiviteteve kulturore, si dëmë qëshore, 18 koriku, 28 satore, 17 shkurti, e shumë aktivitete tjera, si homoze, përkujtime, shpalosi lapidore, por edhe me ceremoni të varrimit të veteranëve e tjera. Dhe që përbëzoj që për këtu këtë përkujdesë drejtoria e kulturës e jo tani e jo më drejtoria shëndetësisë e mjësjeni sociali, sepse më besoj që nuk është nësar që do t'i takoj e soj. Janë dimuar me mbi 10 veteranë dhe invalidë e luftës me gjëra ushqimore e që më këqëshori ju thëmë që disa veteranët janë bërë rase sociali. Me ndimë në shërim janë ndimuar 20 invalidë e luftës të cilët janë në gjendje të rëndë ekonomike. Ndime ka qenë shumënshëm, sepse ka pasur raste kur kjo drejtori ka dërguar invalidë e luftës në Shqipëri për operacione, morën nga tje me autoambulancë si dhe trajtimin e tyre në shtëpi. Vitin e kaluar një invalid i luftës i është dhënë material për shtëpi, ndërsa si vjet po kjo drejtori dhe në miratimin e krijtorit i është dhënë vendimi për ndërtimin e një shtëpie të një invalidi të luftës, që në emër të shoqatave të luftës, por edhe si anëtar i kuvendit e falenderoj për gjithë këtë aktivitet. Faleminderit. Faleminderit Gazmend, fjalën e ka Imri Ashon. Përshëndetje nderuar kryetar, përshëndetje kryesues, përshëndetje për gjithë të pranishmit. Kryesues, unë jam përgatitur të diskutojmë mbas asaj që kemi marrë vesh Komitet për Politikë dhe Financa që të diskutojmë drejtori për drejtori, por ato ndoshta do të jem pak i gjatë për kërkoj falje, do të mundojmë të jem sa ta reduktoj pak për materialin, po ato esenciale mundojmë të thënë. Unë po filloj me drejtorisë ose zyrës së prokurorimit. Të zyrja prokurimit, këtu shifët nga të dhona që në dhonë në këtë raport, thuhet se gjatë vitit 2012 drejtorin ose në këtë zyrën e prokurimit jam nënshkruar gjithsej 241 kontrata, dhe është shumë interesant nga këto 241 kontrata që ka nënshkru kjo zyrë e prokurimit, 119 ose 50% e këtyne kontrata janë të gjitha të barabarta vlera parashikuar e kontratës edhe në nënshkrimi i kontratës. Pashtu nga këtu kemi 78 kontrata thuhet që janë për projekte kapitale. Nga këtu 78 kontrata, 38 kontrata ose 49% për këtyre kontrata janë projekte që janë rritur vlera e parashikuar, ku janë lidhën deri edhe në 400-500% nga vlera parashikuar. Në me këto do t'i përmenu vetëm disa. Por shemëll, kanalizimin në fshatin Manastërës e keni foqe 10, ka qenë vlera parashikuar 135.000 euro, ndërsa shmimi kontratës ka mblinë 223.768 euro. Pashtu, ndërtimi shkollës Mirë Sokolin në Slivov,
është 17.178.402 euro, vlera e parashikuar ndërsa çmimi i kontratës 260.549 euro. Ose, kolektori kanalizimit, pjesën veriore thuhet, faqe 14 kjo, 180.000 euro ka qenë vlera e parashikuar ndërsa çmimi i kontratës është 375.689 euro. Asfaltimi i rrugës epopeja e Zecit, 170.000 euro është vlera parashikuar, 273.695 euro është çmimi i kontratës. Ndërtimi i kolektorit, të uradudit, thotë 70.000 euro, foqe 15, 70.000 euro është vlera parashikuar, ndërsa çmimi i kontratës është 358.974 euro, mbi 400%. Ka edhe shumë projekte tjera që kam pas menduar të flas, po do të reduktoj. Në këtë zyr, ose kohëra si projekti nga të cila çmimi kontratës është më i ulët se sa vlera e parashikuar e kontratës. Do me thonë, kohëve projekte nga të cilat janë liruar mjetet. Por, në disa nga këtu nuk barazohen shifra. Është fjola, për shemëll të ndërtimi i kanalizimit në Dramjak. Kanë qenë vlera e parashikuar e kontratës 201.988 euro, ndërsa çmimi i kontratës është 170.399 euro. Në këtu janë liruar 40.588 euro, ndërsa këtu thuhet se janë liruar 36.529 euro, ndryshimi është dikon për 4.059 euro, nuk barazohen shifrat. Është edhe asfaltimi i rrugës fshati vjetër. Ne kemi ndonë 170.000 euro për këtë rrugë, rruga është asfaltuar me 155.435 euro, çka ndryshimi është 14.565 euro, ndërsa në raportin ose në letra që ne ka dhënë drejtoria, thuhet se ndryshimi është 19.108 euro, çka diferenca është dikun 3.453 euro. Këtu te zyra prokurimit, foqe 14, kemi foqen, dhe me thonë, leshti i 4, më zgabosh është loti 1 dhe loti 2, furnizime artikuj është shimur. O shumë interesant të ndëruar këshiltarë, delegat, këtu për furnizim me artikuj është shimur, me material higjenik dhe nevoja tjera të komunës, qerdheve, shkollave, o është kemi ndohë dikon loti 1 dhe loti 2, 125.230 euro, ndërsa janë shpenzuar për të dyja dikon ofër 300 euro. Do me thonë, për furnizim artikuj shimur, për pije, material higjenik, për komunë, për qirë, për shkolla, për të gjitha, thua se janë shpenzu vetëm 300 euro. Kjo më duku që nuk është. Për vazhdojmë në me drejtërinë për administratë. Të drejtëria për administratë foqe 75 të fërësumës. Foqe 75, ku thua që me vendimin e kryetorit të komunës, është formu një komision për shqitjen e disa automjetet që janë jashtë përdorimit. Këtu janë dhonë të gjitha automjetet, është fjalla për 12 automjetet që janë qitë në kanë publik mushit. Ka qenë mirën me ndaj që këtu thua që aty ka ble ajë që ka dhonë shmim më të lartë. Unë mendoj që ka qenë mirë të, si që janë merohë të gjitha automjetët, ka qenë mirë të jipët edhe qmimin ka sa janë shqit ato automjetët. Mendoj që ka qenë ma mirë. Këtu thuhet se prej 12 automjetët për non ka pos ofertus, që ka qenë të interesu me ble dhe i kam ble automjetët, ndërsa 3 automjetët nuk ka pos ofertus, nuk ka pos të interesuar dhe nuk janë shqit. Foqe 76, tu thot fjole për kia pregion, është dizel, hydnaj benzin dhe Volkswagen benzin. Do mëndon tri kire, ose tri automjete për të cilat nuk ka post i dërsuar me ble. Këtu thua se këtu automjete edhe invertor i përdurër në komun janë shqitur për metale. Dhe o shumë interesant, nëse është e vërtet, po besoj që nështë një gabim, të gjitha këtu, foqe 20, të gjitha bërë tri automjete, inventore, korrika, shaka post, foqe 20,
foqe 26, fale, foqe 26, thëtë, shqitja mbeturinjave të metalta dhe pajisjeve të tjera teknologjike informative janë shqit krejt me një shmim 2 herë 80. Kjo me ndëmje sigurisht një gabim se mund të jetë 3 automije të pjesë tjera të metal të pjesë informatike më shqit për 2 herë 80 e këni foqe 26 është. Drejtoria për arsim. Ky raport i drejtorisë së arsimit ka shumë të meta, shumë gabime. Kemi foqet 99, të shiqum. Foqet 99 në këtë raport. Ndullet mu për mërzikim fletat. E kemi foqe të drejtori i arsimit, tabelën foqe 111, foqe 113, foqe 114, foqe 117 dhe foqe 118. Në asnjë prej këtyre tabelave nuk përputhen të dhënat. Po shiqojmë për shembull tabelën foqe 111. Këtu thuhet suksesi nxënësve me sukses pozitiv në nivelin shkollor pe klasa sport deri te klasa e 5. Aty të suksesi i nxënësve, suksesi mirë të nxënësve, thot janë 1686 nxënësa dhe përqindja është 14.5, që në fund e qëtë është sukses ma i mirë se që ka qenë në vitin 2011, që ka nuk është e vërtetë se 1686 në 11345 është 14.9%, jo 14.5, do me thonë erdzën këtë pozitive e banë negativ. Tabela foqe 113. I lutëm të tabela 113, kemi suksesi si pas klasëve viti shkollor 2010-2011. Është një gabim, shumë gabim i madhë. Për shembull, të gjitha ta që kanë punuar vetëm një ditë në arsim, e dinë se numri i nxënësve të regjistruar do të jetë i barabartë me numrin e nxënësve që kanë viju edhe me numrin e nxënësve që kanë me panotumë se nuk e kanë viju. Ju lutëm shiqoni këtu thëtë. Numri i nxënësve që vijuan është 8367 nxënësa. Gjithsej me nota pozitive janë 8097 nxënësa, gjithsej me nota negative thotë janë 24 nxënësa. Kur i mbledhëm këtu 8097 nxënësa pozitiv, edhe 24 negativ, na jep totalin 8121 euro. Për domethënë fal nxënës. 8100 me euro këtë bu. 8121 nxënës. Domethënë këtu kemi 246 nxënës se nuk e dim ku kanë mbetë. As nuk janë pozitiv, as nuk janë negativ, nuk e di ku janë ata. Edhe tabela foqe 114. Përsëri kemi çast vitin 2011-2012 na humbin disa nxënës. Shiqën kemi numri i nxënësve që vijuën, thot sipas raportit drejtorisë, 8730 nxënës. Gjithsej me nota pozitive janë 8333 nxënës dhe gjithsej me nota negative janë 384. Kur ti mbledhëm këto dyja, 13 nxënës mungojnë. As nuk janë pozitiv, as negativ, as nuk janë ata që nuk janë të notuar. Po ashtu edhe te tabela 117. Foqe 117 kemi tabela suksesit si pas klasëve viti shkollor 2010-2011. Edhe këto janë gjithsej nxënës të regjistruar 8402. Gjithsej nxënës që kanë vijuar janë 8101 nxënës, thuhet gjithsej me nota pozitive janë 6226 nxënës, gjithsej me nota negative janë 226 nxënës, që totali është 6452 nxënës. Këto 1649 nxënësa nuk dihen. A janë pozitiv, a janë negativ, a janë kon shkollë herë as janë kon veç në raport nuk përputhen. Me gjithë gabimet që ekzistojnë në këtu të dhëna që nuk ka dhënë nga drejtoria,
në tabelën 112, foqe 112, brengos fokti i zvoglimit të numrit të nxënësve. Ndërsa në vitin shkollor 2011-2012, kemi të regjistruar, dhe me thonë, pej ciklit klasës parë dhe klasën 5, 19.395 nxënës. Në vitin shkollor 2011-2012, kemi të regjistruar vetëm 10.704 të nxënës, dhe me thonë janë 653 nxënës më pak. Kjo është për të na brengus. Pashtu, brengusëse, është edhe suksesin nxënësve, nëse krahasojmë suksesin e nxënësve në vitin shkollor 2010 dhe vitin 2011. Suksesi në vitin 2011-2012 është më i ulët se sa suksesi në vitin 2010-2011. Këto i mund të shumë edhe në keni në tabelë në foqe 111 dhe foqe 113, për mos ju marku, ju mund të shiqani. Këto të dhëna, në këto tabela i demantojnë ato që thuhet në faqen 106 të kësaj drejtërie. Në faqen 106 thuhet, me qëllim të ngritjes së cilësisë dhe disiplinës, zyrtarët arsimor gjatë vitit 2011-2012 kanë bërë vizita në të gjitha shkollat. Gjatë këtyre vizitave është përcjellur respektimi i orarit mësimor në përshkolla dhe ky angazhim ka rezultuar me ngritjen e suksesit. Kjo do me thonë, ato tabela që lexova që e demantojnë këto që thuhet në këtë faqe. Këtë shka po thëmë e dëshmon edhe numri i mungesa në arsimin e mesëm të ullët dhe në arsimin e të mesëm të lartë. Dërisa në vitin 2010 dhe 2011 në arsimin e mesëm të ullët kemi gjithsaj 61.372 mungesa të nxënësve, në vitin 2011-2012 kemi 96.073 mungesa ose 34.701 munges ma shumë se në vitin shkollor 2010-2011. Unë mendoj se ajo që i mungon këti raporti, dhe është dashtje këtë raport, në së kom lexu që është këtë raport, është një raport për numrin e punëtorve në arsim që nuk janë paguar ose nuk kanë marrë rrugë për disa muaj. Unë dy herë nga kjo folklore i kam bërë pyetje drejtorit të arsimit, pse ka sa punëtor kemi që nuk kanë marrë paga në arsim. Në përgjegjen e parë drejtori para 5 apo 6 muajve ka thonë që janë 7 apo 8 punëtor, edhe ata së shpejti do të paguhen, ndërsa para 2 muaj, më zgabosha para 2 seanca, ka thonë se janë dikon 30 diçka punëtor që nuk janë paguar. Unë mendoj që është një drejtori këtu të na thonë saktë, sa punëtor janë që nuk janë paguar, edhe pse nuk janë paguar. Ne dimë që kur e kemi bërë rishikimin e buxhetit për vitin 2012, më zgabofshan muajin qershor, e kemi rrit kategorinë për paga dhe meditje për arsim dikon 55-6000 euro. Është fjala për mi pagu këta punëtorë që kanë me papagu, për shtëri numri i tyre veç ka shku pëmdu këtë është rrisë, nuk është zvoglu. Për detyria ekonomia dhe financa. Në mërë të lutëm e që pak. Kërkoj falje, po një mirë kuptim nëse banë me që kryetore e ka një takim të dëmës dërshëm, duhet të ndërprejmë, po, ka një takim me ambasadorin e Luxemburgut, duhet të ndërprejmë sepse shurtimi raportit pa prezencën e kryetorit nuk ka asë një arsye, dhe e vazhdojmë në ora 13. Vazhdojmë me ty Imre, të drejtëria për ekonomia dhe financa. Ja, që shumë e, që të ne. Falem dire, vetëm ju kisha lutë, më zvanojnë ma shumë se në ora 13. I më shkële për ora, për...